A, ta sqaroj, filloni. Kishte me Juel. Ha, filloni Ina dhe Stelina. Do vazhdoni të rrini derisa të bjeri gongu, pastaj është radha çiftit tjetër. Edhe tash gongu duhet të bjerë pastaj. Po pra, dhe kur të filloj loja, letrën do ta lë këtu, zarfin do ta dorëzoj, kështu që e keni qartë. Edukatore një llaf kisha unë. Edukatore. Të tretët. Të tretët. Edukatore. Edukatore një llaf kisha. Edhe një orë po e lanë, edhe një orë nëse mban dot, jo deri nesër mëngjes. Se di unë. Duke parë aftësinë e lojtarëve. Është loja juaj, këto janë çiftet, në fund fare vendos vëllai i madh se si përcaktohet buxheti. Si do bëjmë, do bëjmë një. Hajde, Ina dhe Stelina, këtë do Ina Stelinda. Me Gretën. Aliota ma në vetën? Po si ime. Jo, do rrini pa folë, po di unë? O, me vërtet, marrim i ujë se si dihet. Si dihet? Një dorë e mban, apo jo? Ne kemi dy duar. Po pra një dorë e mban? Po, një dorë. A, janë dy pulsant. Nice. Si bie, unë duhet mbaj dy duart, apo një dorë këtu, një dorë këtu? Shpjegon me njëri. Besoj kështu. Hajde, unë nisa. A nuk do të bjerë gongu? Po ku është drita? Apo ku e kuptojmë ne u feke po u ndez? Shtypet të dyja, shtypet e ti? Ah, okay. Tani që kjo të zgjasë deri nesër, i bie në detyrim shumë gjatë këtu.